Me çfarë ambicie ka ardhur ky djalë kaq simpatik në X Factor? Unë në fakt kam qenë konkurrent edhe vjet, por kam ardhur përsëri vitin e dytë X Factor. Vjet nuk arrita dot t'ia dal, por si vjet kam punuar shumë, kam punuar gjithë vitin dhe dua të nderoj gjimnazin tim të pogradecin vendlindjen time. Përshëndetje. Si quhesh? Aldo Bardi. Pse ke ardhur në X Factor? Unë i përkas këtij vendi. Jam familiarizuar me këtë vend sepse kam qenë edhe vjet konkurrent në X Factor dhe kam punuar gjithë vitin që këtë edicion të dytë dal më mirë. Dhe çfarë do këndosh sot? I'm Yours, Jason Mraz. Suksese. Faleminderit. But you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and I'm trying to get back. Before the cooldown run out, I'll be giving in my best. There's nothing gonna stop me but divine intervention. A record reads again my turn to win some or learn some. But I won't at the moment people dance and sing. Faleminderit. Aldo, bravo. Ishte një performancë shumë e mirë. Ke një vokal pak R&B soul i cili është shumë aktual dhe mund na bëj shumë punë neve, kështu që un se çkam një bindje që ai mund të këndojë edhe rrymat tjera muzikore. Po, mund të ndoj. Loving you was easy, playing by the rules, yeah. But choose to love this so much better when it cruises. Aldo, po. Aldo, ti e kompletuar si me pamjen tënde, si me vokalin tënde dhe mendoj që kje qati apësh kësaj skene, suksese më tutje, po. Faleminderit, shumë faleminderit. Duhet të punosh pak për hapin e zërit, me gjitha të ke interpretim shumë të mirë, ke shumë kualitet e në zë, po. Faleminderit. Ti Aldo, zdo të që more 4 po? Së sështë ati është marrë 4 po nga një uri e ashtë për si ajo? Sigurisht që u gëzova, aq më pak se më realizua dhe ëndra se kam punuar gjatë gjithë vitit për këto punë, edhe jam i më vjen mirë që dola sukses shumë. Takojemi bashkë në bootcamp tani. Faleminderit.